Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulillah al-Emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Memin Allahut meşhiruse meşhirbërës paqa dhe bekimet Allahut qatë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Të ndëruar vëlezër dhe motra në Islam, për cilin të kju në këtë ditë bekuar Gjumaje, disa këshilla profetike drejtuar besimtarve në situata të ndryshme. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith të saktë: Ittaqil maharim takun mu'abadan nas. Ruaju kufive të Zotit që të jesh njeriu më i devotshëm tek Zoti dhe tek njerëzit. Po ashtu thot profeti alaihi salatu wasalam, dhe je i kënaqur me atë që të ka caktuar Zoti i Madh i Zot dhe të jesh njeriu më i lumtur, më i pasur. Sot njerëzit mund të kenë pasuri, mund të kenë pozita, por janë të pangopur. E ndërsa besimtari vërtet është ai cili përpiqet që ta shijojë atë risk, atë mirësi që i ka dhënë Allahu, qoftë edhe e pakt, por është i kënaqur. Prandaj dhe është njeriu më i lumtur, është njeriu më i pasur. Me atë që t'ka dhënë Zoti, i e kënaqur. Dhe sillu mirë me komshiun. Të kun mu'minen të jesh besimtar i vërtet. Ajo që na shqetson sot në këtë kohë moderne, në këtë kohë të zhvilluar, në këtë kohë ku njerëzit janë bërë më materialist, problemi qëndron se pjesa më e madhe nuk e din si si e ka emrin komshiu, nuk e din si si çfarë probleme shka. E ndërsa feja jonë e bukur islame na këshillon dhe na orienton që ti jesh vetë mirat parë, ti jesh i kënaqur, të kesh kënaqësinë e Zotit, të kesh pasurinë, ushqimin, shëndetin, por njëkohësisht të interesohesh edhe për tjetrin. E sidomos për komshiun, siç kanë ardhur shumë hadithe që japin rëndësi komshiut. Islami pra nxit për morale dhe karaktere të mira. Sot shumë të vjetër, të moshuar, po ndrojnë jetë edhe askush nuk po e din. Kjo është një fenomen shumë i dhimshëm, ku shumë të vjetër ndrojnë jetë dhe nuk i dim, dhe s'kan njerëz të afërm, edhe komshiu nuk e din se çfarë po ndodh me të, dhe kur e marrin vesh që ka ndryshuar jetë pas një jave. Pra, si çfarë mirësie është Islami? Ti japim rëndësi komshiut, të interesohemi për të, për shëndetin e tyre etj etj. Pashtu ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe dëshiro për njerëzit atë çka ti dëshiron për veten tënde. Të kun muslimen, të jesh një musliman i denjë. Pra, morali, karakteri besimtarit musliman është që të doj për shokët e ti, për miqtë e ti, për njerëzit në përgjithësi, atë çka dëshiron dhe për veten e vet. Po ashtu profeti sallallahu alaihi wasallam thotë: "Wala tahasadu", i drejtohet besimtarve, komunitetit besimtarve mes njëri tjetrit në xhami, në shkollë, në medrese, në familjen muslimane, që mos ta kenë urrëti njëri tjetrin, mos ta urrejnë njëri tjetrin, mos ta kenë zili dhe smirë njëri tjetrin, por të jenë vëllezër për hir të Allahut dhul xhelal, sepse muslimani është vëllai i muslimanit, nuk i bën padrejtësi, nuk e poshtron, nuk e nënverson. Kështu që e ka të ndaluar muslimanin që t'i bëj dëm vëllait të musliman, qoftë ai komshiu, qoftë ai cili falemet në xhami, qoftë ai që është kudo. Muslimani është, pra, siç ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër, që njerëzit janë të sigurt nga muslimani, nga dora e tij dhe nga gjuha e tij. Flasim dhe themi për muslimanin e denjë, për muslimanin i cili e beson atë që thot profeti sallallahu alaihi wasallam dhe e praktikon atë dhe e ka pjesë jetës së tij. Po ashtu thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Për sa i përket moralit muslimanit, për sa i përket kulturës muslimanit dhe edukatës dhe karakterit të tij, që të futesh në xhenet, që të përfitosh mëshirën e Zotit, të hysh në xhenetin e amshushëm, patjetër duhet japësh të përhapësh selamin, paqen. What a mut'am, të ushqesh njerëzit që kanë nevojë. Pra mos jesh kopras, mos jesh dorë shtrënguar, por të jesh njëri bujar. Ky pra njëri është e cili meriton xhenetin, ai cili përhap selamin, paqen, përhap ndihmon njerëzit që kanë nevojë. Është bujar me të tjerët, wasilul arham, edhe i mban lidhjet farefisnore.
i mban lidhjet me tezën, me hallat, me xhailarët, me dalarët, pa njerëz që i ka domosdoshëm që t'i takoj edhe të komunikoj me ta, jo vetëm njëherë për Bajram, jo njëherë për Kurban Bajram apo Fitr Bajram, por gjithmonë të ketë kontakt vazhdueshëm. Po ashtu thot profeti sallallahu alaihi wasallam për atë besimtar që nuk është i fokusuar shumë pasaj dynjaje, nuk është i dhënë pasaj dynjaje. Dhe ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, kun fit dunya ka annaka gharib. Jeton në këtë botë sikur je i huaj. I huaj gjithmonë nuk ka asnjëherë stabilitet. I huaj gjithmonë me vete kur merr udhton, merr diçka me vete. Një çantë, një valixhe, disa rroba dhe është gjithmonë në lëvizje dhe gjithmonë mendon se do të lëvizi. Ashtu dhe besimtari musliman në këtë botë duhet përgatitet për botën tjetër, duke falur namaz, duke agjur Ramazanin, duke dhënë zekatin, duke bërë haxhin, duke bërë obligimet që Zoti Xhelel Xhelaluhu ka caktuar atij. Patjetër punën do punoj, se do ushqej familjen, do studioj etj etj. Por gjithmonë është një mesatare e artë që thuhet jeton në këtë botë sikur do të vdesësh nesër. Domethënë, përgatitur për ahiretin tënd. Falu, adhuroj Zotin, je besimtar çdo ditë, çdo orë, që kur të vi vdekja, të jesh i përgatitur, sepse vdekja nuk ka çast. Vdekja nuk ka orë të përcaktuar për ne. Dhe thon dietarët, jeto, puno në këtë botë sikur do të vdesësh kurrë, me kuptimin zhvillohu, arsimohu, zbulo, eksploro. Sikur të vdesësh kurrë, me qëllimin që mos e lë më një anë dhe shkencën, mos e lë më një anë angazhimin e kësaj bote. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, dhe mos harro dhe pjesën që të ka caktuar i Malli Zot në këtë botë. Pra gjithmonë një mesatare e artë. Pra mos bëhet shkaktar dynjaj të shkatrosh botën tjetër, po dhe njëkohësisht bota tjetër mos bëhet shkaktar që ti të privosh nga zhvillimi, nga puna, nga arsimi dhe nga kultura. Po ashtu, thot profeti sallallahu alaihi wasallam i drejtohet besimtarve në kohë të vështira, në kohë provash, që i urdhëroi besimtarët që ta ndjekin, ta pasojnë të parin e tyre musliman, qoftë edhe ai nga Etiopia. Andaj thot, kush jeton pas meje, do të shikoj përplasje, divergjenca, do të shikoj fitne të shumta. Andaj dhe ilaçi për të shpëtuar fitneve është ndiq të parin tënd, imamin e xhamis, të parin e qytetit, pra muslimanve, apo të parin e muslimanve në një shtet. Aleikum bi sunneti wa sunneti al-khulafa'i ar-rashidin, kapuni fort pas sunetit profetit sallallahu alaihi wasallam dhe sunetit të halifeve të drejtë, siç ishte Ebu Bekr radhiyallahu anhu, Umeri, Uthmani, Aliu radhiyallahu anhum ajma'in dhe pas sunetit të sahabëve në përgjithësi. Kështu do të shpëtojmë nga fitne dhe nga trazirat. Çfarëdo lloj kohe të qoftë ajo, gjithmonë do të ketë sprova, do të ketë situata të vështira, edhe besimtari e ka ilaçin se si të dalin nga kjo situatë e vështirë, gjithmonë mos përzihet në fitne, mos përzihet në trazira, edhe në debate paqëna i shpëton debatit dhe përçarjes, sepse qëllimi është mos përçat bashkësia islame, mos përçat xhamati i muslimanëve, mos përçat X xhamati një xhamie, ti largoju fitnes dhe kështu do ta ruash veten tënde dhe shoqërinë dhe xhamatin e xhamis tënd. Dhe mbyllim me këshillën e fundit profetit sallallahu alaihi wasallam, ku thot largojeni 7 gjërave shkatruese. Dhe ka përmendur të parën e këtyre 7 gjërave shkatruese, e shirku billah, ti bësh idhujtari Zotit. Ky është mëkati më i madh që Zoti Xhelel Xhelaluhu nuk e fal. Inna shirka la dhulmun adhim, Allahu thot në Kur'an i famëlart që shirku, idhujtaria është mëkati më i madh që mund të ndodhë në këtë tokë. Padrejtësia më e madhe është ta adhurosh dikën tjetër përveç Allahut. Ti kërkosh ndihmë, risk, fat dikujt tjetër përveç Allahut, Dhul Xhelal. Andaj dhe shkatron gjithçka që ti ke bërë. Nëse ti lutesh dikujt tjetër përveç Allahut, Dhul Xhelal, si ke punë të mirë me Zotin,
si ke pun mirë me veprat e tua, duhet të rishikosh njetin, të jetë adhurimi vetëm për Allahun Dhul Gjelal dhe për askënd tjetër. E dyta që shkatron veprat është magjia, që është përhapur sot shumë. E treta gjë që shkatron është dhe fut fitne, përçarje dhe tragedi në shoqëri është katlu nefs, pra vrasja e pa të drejtë e tjetrit, siç po ndodh shpesh në kohët e fundit, njeriu vritet për një bisedë të thjeshtë, për një debat koti, pa vlerë dhe i merret jeta njeriut. Problem tjetër, siç ka thënë profeti, se largoju pra edhe konsumimit të kamatës, që për fat keq sot është futur në çdo qelizë së shoqërisë. Allahu na ruajt nga kamata, sepse kamata në vetvete është për të shkatruar klientët, për të shkatruar njerëzit që kanë hallë probleme. Nëse ti merr një kredi, ndoshta e zgjidh një hallë për momentin, por i ke hapur vetes një grop më të madh se ç'kishe. Prandaj edhe Zoti e ka ndaluar kamatën. Në Kur'anin famëlar dhe hadithet profetike na orientojnë t'i largohemi, sepse është shkatimtare për ekonominë e njerëzit. E si pasoj, i shkatrot ekonomia, i shkatrot qetësia shpirtërore, i shkatrot terezia dhe psikologjia e ti. Dhe të hash pasurinë e timit është një nga mëkatet e mëdha. Kjo është një këshill për ata cilët kanë përgjegjësi fëmijët, jetim, kenë kujdes me ushqimin e tyre, kenë kujdes me veshin e tyre, kenë kujdes me pasurinë që ka lënë prindet e tyre. E lusim Allahun Dhul Gjelal që në këtë ditë xhumaje të bekuar, kemi përfituar sa do pak nga këtë këshilla të shkurtra, dobishme për besimtarët, si situata të thjeshta, si situata të vështira, si në raport me Zotin, si në raport me njerëzit, timit më të moralshëm, më të edukuar, më të thjeshtë, më të sjellshëm. Kështu do të jemi besimtar të mirë, musliman të mirë, musliman të denj, me një karakter që të tjerët na vlerësojnë edhe na vlerësojnë shumë pa mas. Sepse kemi një problem, themi, ka thënë profeti alayhisalatu wassalam, dhe asgjë nuk zbatojmë. Prandaj edhe njerëzit na etiketon, ja, ky muslimani thot ndryshe e vepron ndryshe. Zoti na fal gjithve, o qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu al-ghafurur rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.